Ndërimi. Kush ju tha se unë nuk jam mo? Po unë, vetëm sa vrapova arave të dogaxhinit që të mbjell lulkur që drinjës. Po unë, kalova, Deçan, Vranovs, Laush, Qerez e Prekaz. Këtë plis e gjeta aty të varët të Likoshanit. Hej, i kujt është këtë plis mare, thira. Ashtë plis Kosove, mu përgjegjë zoni i Hamzjasharit. Po çka të bëjmë me këtë plis? Ora burrë edhe ti thash. Po çka të bëjmë me këtë plis? Merrem me vete tha. Mbushem me farë, sepse fara hudhët në pranverë, e në pranverë pritëm, a pritëm pranverë. Merre, e nisu. E lyti burrat ku janë e kus janë, e thua ju, udhët në përgjakën. Edhe thembrat në bon gjak nga ikja. Merre këtë dhe, e thua i një Evropës, se këtë krekusësh, më i zojeron me ata 12 yje në flamurin të në blu, sepse unë tashkëm nga 12 vare në seqin në shtepi. Nisu, unisa, e mora pak dhe të shklumum nga kulmi i djegur i shtepis e jashareve, e unisa, më dok se mora dhe me veti, një copa dhe, e thash, a thu, qka do të ndodhë me këtë shpirtin tim të shkret kur të mahullin këtë dhe në ftyr e në trup, e të prehemi qitë. Kaljova, Gjeravic e Qyqavic, e u asola, që tua përkujtoj, se për këtë dhe, po derë dhe gjak, se atje, ta zhuaj në topa, se atje, gjoksin varja bëjnë Kosovës, se atje trimat vdesin që të mos vdes Kosova, e ne e kemi lënë vetëm. Shikoni o njerëz të mirë, ku do që të shkujmë, nga do që të vim, kur do që të zgjohemi, ky dhe ju thret, ky dhe ju pret, ky dhe ju don, sepse është amaneti atyne që nuk shkilet, e ju si të doni. Shikoni o njerëz të mirë, në grosht të asolla Kosovën e nishonat Bajramcurit, në plesu asolla Kosovën e thniket naimit, krejt që ka pota asolla. Edhe Albaninë e vogël të Zemgalicës, Drenicën e Kuqët që banë Pëllurës, Bëletinën e Bacitis, Kaçanikun e Idriseferit, e Rekën e Keqët Hadjësekës, Prekazin e Tahirmehës, Adem Jasharit. Kreç ka patë vasolla, vetëm e vetëm, që tua përkujtoj se për këtë dhej po derë dhe gjak, e vlëzrit tonë, e motrat tona krytë po elonë për këtë dhej. Edhe nëse dikush ka vdej, duke kënduar për ndërit tonë vdeqen me këngë dhe gojë, sepse ata kanë ditë të jetojnë e vdesin për këtë dhej. Se ky dhe nuk shitet, se ky dhe nuk blihet, e ju si të doni, por mos harroni, se ky dhe as nuk shitet, as nuk blihet, as nuk folet, vetën bekohet. Afrohuni o njerëz të mirë, që malluni me dheun e kushtrimit, beqirit, zahides, blerimit, homzës, ademit, shabarit, që malluni me shpirtin e tynë të shejt, e pastaj, ndoqi vajtojni, ndoqi bekojni, si të doni, por mos harroni, se ky dhe është ujit me gjakun e tyre, e ky dhe emrin e ka Kosovë, e ju si të doni. Faleminderit. Faleminderit.